një ditë të lexova një hadith, e lexova. Facebook në Hoxha është në Egjipt, ai është i njohur për hadithe. Ai mon tem vetë për hadithe. Ka dhënë një hadith ishte tërhece, prekse, 3-4 minuta. Ka dhënë një hadith kutsi. Allahu subhanahu wa taala i urdhon melaçet me qiu në zjarm disa prej krijesave të vet. E duke qiu për në zjarm njëri prej tyre duke ecë rrugës e kthen krijën ka Allahu. Allah i thot, pse kthe krijën ka unë? Po to Zot. Kam pas shpresa se ti ke më fund në xhenet, i duke më qëtë në zjarë. Allah erdhën me laqën dhe të këthejnë në xhenet. Qëta kërë kam një, e njësë me kajtë, a majtë që ka të kajtë, ka një zanë të tim që... Edhe nare, ta ditë, në madhë, shumë e ndërësanë, që kjo është një vej për e mirë, vish pak, vetëm që ka pas me ndinë të mirë, dhe Allahot, që kjo mjefton, kjo është e më vej për e zemë, dhe është shpresa, dhe të në kam nusët i në xhenet. Ti, ki pas me ndinë të mirë, sonë që të e Dhe pësa dhe ka ditë, ama? Subhanallah. Se temën e kam pasë qëtunën për faljën e Allahot. Për mëshirën e? Falje Allahot. Për në sifat Allahot e lafuën. Që në upëton falje Allahot. Së është në emre Allahot falje që dhe dhe ta falë të jetë mshinë gjynat, të fshinë gjurëmat, e ta banë sigur sikur mësë me pasë bëti. Dhe pëse ki bo, ta fshinë në sikur mësë me pasë bëti. Me sasaj gafur që është e mëllajt vetë mbëllohet. Edhe ka zonë do rastet mira, interesant. Kjo i vlianë sigur se, thot, njën i shkon me një farë kompanije punon, apo me një institut qëtetet. Edhe dhe nëse vënohet, arsyje. Po vënezit me shqytat e. Edhe të muqet dosja që ki bagabim. Me në fund vjen gazda, drejtore, thot, e shka, personi cili ka bëgjë kash, i falet atina. Ama thot, ti nuk të knaqë kjo atje, dere sa nuk e merë se vesh gazda, e merë shkrejtë, në thot, edhe me kal letrën. Që këtë raton, se të ta ka fal, po ma, letra la është prezente. Ne, në s'fat knaq. E, abish, afun e mre, allot është kjo, po ta falë tyje, edhe mus me egzistu hiq, edhe më kone knaq të për tyje. Që kjo rabish fjallë është shemrat afun, e për ta ka thonaj që e Rasullat, nëse ta kojnë atërën e kate, që kam futu e më thonë? Që kam preferon? Ka thonë, Allah me inë neke, afun të hebu lafu fa fona, Allah për të lutë na të i afun. Ska harë gafur. Allah, ti je falës, ama jo falës gafur. Po, afun hën, ty i be falës, kërë mësë me pasbo, Allah lem. Ka orë transmitime se thënë me laqe gjatë, ka të me laqe shmajtë, abe, unë e di që kjo robe që jemi ka na, e ka bove një me laqe, të ja nuk shkrum, nuk ka evidente, thot nuk po shkrum, po të Allah i ka zbarë, ka fshin, që që ka rabesha ka kumon. Ama, duhet me, se shumë edhi... A, mos ke qëptu ta? Mune me ke qëptu të rritë. Edhi, ave se Allah i na falë, Po, ma nëse kjo njërë është sinqerë në ata që ka lipë me emër të Allah, kjo dhe ka me shtimin për mira. Se vetë ajo nuk ka shonë sa i me shtu zemër të Allah, që shtu, për dhe se nuk kupton. Sa i ka me bohili, në marrë, është një me ka zunë në fond bake, kështë mësë kështë kuptohet, a? Mësë marrë një s'ka ishë mëri, dhe me... Gjejtë të gjithë atitë... Edhe reti, ja, për kundra zë që kjo që e ebë një shpejtë sa ishte me për punë mira.